Komisioni për sëmundje infektive vlerëson se nuk ka nevojë për masa të reja kundër koronavirusit. Pas mbledhjes së sotme, KSI ka njoftuar se shteti ka kapacitete të mjaftueshme për përkujdesjen e të gjithë pacientëve. Ata kanë shtuar se ka rritje të rasteve me koronavirus. Sipas metodologjisë për përcaktimin e rrezikut nga COVID-19, merret parasysh edhe përqindja e personave të hospitalizuar, përqindja e shtretërve të lira, si dhe numri rasteve të rënda dhe vdekjeve nga COVID-19. Thuhet në njoftimin e tyre. Mëtej thonë se është konfirmuar se Maqedonia e Veriut gjendet në zonën e gjelbërt me kapacitetet të mjaftueshme për përkujdesin e pacienteve me COVID-19, ndërsa numri rasteve të reja shtojnë se është rritur për 79.9%. Ata bëjnë apel që qytetarët të kenë kujdes për shëndetin e tyre, të ju shmangen vizitave në ambiente të mbyllura dhe hapësira të paventiluara, përveç kur kjo është e patjetërsueshme, dhe në ato raste rekomandohen mbajtja e maskës mbrojtëse dhe distanca. Në takim shtojnë se është diskutuar dhe për çështjen e disponueshmërisë së testeve për COVID-19, ku komisioni ka rekomanduar dyfishimin e kapaciteteve për testim, si dhe monitorimin e situatës për sigurimin e mundshëm të kapaciteteve shtesë aty ku është e nevojshme.